Manifestim historik kundër narkoshtetit e cilësoi presidenti i Partisë Lirisë Ilir Meta protestën e 11 korrikut, ndërsa i bëri fire qytetarëve të dalin të gjithë në shesh nesër në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Meta akuzoi qeverinë për korrupsion dhe zhbërjen e shtetit ligjor, duke mbajtur të izoluar liderin opozitës Sali Berisha. Jam sot tu për të bërë thirrje të gjithë antarëve, simpatizantëve të Partisë Lirisë, për dhe gjithë qytetarëve për të bashkuar nesër në mitingun e thirrur nga Partia Demokratike dhe nga e gjithë opozita. Vetë është koha pikërisht nesër të gjithë të bashkohen për të dhënë mesazhin e dur kundër narkoshtetit dhe kundër këtij regjimi. Deklaratat Meta i bëri gjatë një konference me gazetarët, nga ku komentoi edhe thirrjen e kryebashkiakut të Lezhës Pieri Ndreu në SPAK. Parada e drejtuesve socialist në pushtet, ministra e shministra në SPAK, thjesht të regon impotencën e këti institucionit të kapur nga Edi Rama, pasi SPAK i ka patur dhe i ka gjitha provat për të ndaluar arestuar Edi Ramën me kohë, për aferën e incineratorve, pasi ishte ai përgjegjësi kryesor për miratimin e 17 vendimeve, është edhe Erjon Velia, i cili duhet ishte arrestuar prej të paktën 4 vitesh. I pyetur për vendimin e gjykatës kushtetuese për mandatin e Olta Gjaçkës, Meta deklaroi se ky qëndrim duhet të ishte i qartë me kohë, ndërsa akuzoi kushtetuesen se është e kapur nga Edi Rama. Konflikti interesave është në nivelet më të jashtëzakonshme, edhe dihet që edhe gjykata kushtetuese është një institucion i kapur nga Rama Forma, dhe qëndrimet e saj duhet kishin qenë të qarta dhe të prera me kohë, jo vetëm për këtë çështje, por edhe për gjitha çështjet e tjera që kanë të bëjnë me interesin publik. Sa i takon zgjedhjeve të pjesëshme në Himar, Meta tha se gjithçka është pjesë e një skenari mafioz dhe se majoranca kërkon të marrë me dhunë Bashkinë e Himarës. Meta theksoi se Partia e Lirisë do të mbajë të njëjtin qëndrim me Partinë Demokratike.